E kam përshëndetur dhe mbështetur qysh në sekondën e parë propozimin për të forcuar luftën kundër kriminalëve që vuajnë dënimin brenda burgjeve, por që nga brenda burgjeve e kanë bërë rrugë që të orkestrojnë botën e krimit organizuar, gjë që nuk ndodh në Shqipëri për herë të parë. Profilet larta që arrin të kenë aktivitet të jashtëligjshëm dhe të rrezikshëm, fal edhe kapaciteteve korruptive, të cilat siç e pat përpara 24 orësh do të ndëshkohen pa asnjë rezervë dhe pa asnjë kompromis për çdo qoftë. Kush do qoftë? Kush bashkëpunon për çfarë do arsye me elementet kriminal brenda apo jashtë institucionit vuajtje dënimit, duke vënë pikpyetje integritetin e këtyre institucioneve, do të ndëshkohet pa asnjë rezervë.